Kjo është një nga rrugët e shumta problematike të zonës së plazhit të Durrësit. Sipas banorëve, situata është e njëjtë çdo dimër. Uji që zë vend në gropat e mëdha të rrugës që në rreshtet e para largohet vetëm në stinën e verës. Në këtë segment rrugor, makinat kalojnë me vështirësi duke rrezikuar edhe të dëmtohen për shkak të asfaltit të copëzuar. Prej vitesh nuk është vendosur për rregullimin e kësaj rruge nga organet e pushtetit lokal, dhe qytetarët nëpërmjet radio-televizionit të Adrianet I bëjnë thirrje pushtetarëve që të ndërhyjnë sa më parë për ta zgjidhur këtë situatë që prej vitesh vështirëson jetën e banorëve të zonës, kalimtarëve dhe drejtuesve të automjeteve, pasi ata u kanë dhënë votën dhe kjo e fundit duhet të përkthehet në investime. Por me sa duket me marrjen e mandatit edhe premtimet për asfaltimin e rrugës I ka marrë era. Tu në verë nuk kalosi as në gropa. E jo ndimër që më nërë kanë dalë banjot, për në bekolera, pjesa me madhe këtë 20% që jenë bloku mërëna se nuk ka dalin prej ujtit. Deri në prill rri ujti mërëna në përobore, gjade që ashtë veç me hes traktori se e kafsha, se njëri ju nuk hecen, makina nuk hecen. Për ne I bëjmë thirë edhe I herë shtetit, me të madhe që të vejtë orë të knesi popullë, se jena vene dhe popullë. I kemi dhe në dy herë votën, në 4-8 vjetë. Në ka thënë që më mi se shesht të bërë. Më për keqe bërë. Më për keqe bërë. Gjëtë dyre të vjetëve, ka ndërhyrë në herë për të regulluar? Absolutisht, më hi që kundi, jo më që kundi. Për da jaj kërëtari kërë bashkisë nuk e së ndotë. Nuk e së ndotë. Kjo rrugë faktikisht është problematike. Ka 2-3 mbi 2-3 vjet që është prishur, që shikohet është me gropa, mbushet me ujë. Në rastet veçanta para disa ditësh që raj shiu I rëmbyr, nuk kalosh edhe në plazh. Si shikohet, u I futet në përshpia. Kjo është kompetencë e bashkisë. Do të thotë që bashkia s'ka bërë punën e duhur për këtë rrugë. U shtruar diku një herë dhe tashi, siç e shikoni, s'ka bërë mas remont asgjë fare. Gjendja e rrugës është shumë e keqe fabrikisht, edhe ka vite që është kjo gjendje. Absolutisht është marrë si mas nga ana e bashkisë. Ka kalë 2-3 vjet këtu në këtë gjendje, po sa të gjuar duhet të bërë më keq. Përbiheshi situata si? Shumë e keqe këtu mushet komplet me ujë dhe skalohet fare. Biles, edhe me makina është shumë vështirë, sepse ka dhe groba, ka është vështirë më të humë, është me nej, posetë me nej, është shumë. Mjerë, mjetët, njërzit që kalojnë në këtë rrugë tu. Situata është e njëjtë edhe në shumë rrugë të tjera të zonës së plazhit, ku me kamerën tonë kemi qenë prezent her pas here, për të pasqyruar problemet me të cilat qytetarve u duhet të përballen çdo ditë, si infrastruktura e rënduar dhe përmbytjet e rrugëve.